Opozita shprehet e vendosur për largimin e kryeministrit Rama. Në protestën e fundit për këtë vit të mbajtur para kuvendit përfaqësues të Forumit Rinor të Partisë Demokratike dhe drejtues së saj, theksuan se protestat do të intensifikohen vitin e ardhshëm. Ndërsa të rinjtë sipas tyre do të jenë pjesa më aktive në kundërshtimin e praktikave korruptive të qeverisë. Duam punë, duam dinjitet, duam edukim. Duam mundësi për të avancuar në karrierë dhe për të gjetur një vend pune me dinjitet dhe bazuar në eksperiencën tonë dhe formimin tonë. Ne jemi sot këtu për t'i thënë daljet i Ramës. Rama X si e vetmja shpëtim për vendin. Rama X si e vetmja zgjidhje për Shqipërinë. A kemi ne sot buxhet për arsimin më të lartë? Jo, a jemi ne afër Europës më shumë se dje? Jo. Atëherë përgjigja jonë për këtë qeveri është jo, jo më me ju. Ne duam zgjidhje, ne duam zgjidhje të parakoshme. Çfarë po bën zotë Edi Rama? Ka bërë një ligj i cili vendosën në kontrolin e plot qeverisë universitetet dhe i rrit tarifat për studentët. Çdo ditë kjo qeveri e një arsye qytetarëve shqiptarë për protestuar. Çdo ditë e bën nga izullum. Edi Rama dhe Ilir Meta ju kanë mbaruar koha dhe kanë shkelur kontratën e firmosur nga qytetarët shqiptar në 23 qershor. Ti nuk je kryeministri im, zotri. Nuk je kryeministri im sepse populli është pa buk, sepse unë nuk shoh asnjë sinjal që këtu ka një fije shpresë për të ndëjtur këtë vend. Për çfarë krenoheni ju? Për çfarë krenoheni? Për ligjin e arsimit lart. Për një ligj që nuk jep mundësi asnjë të riu të arsimohet. Ku do të gjejnë të rinë të lekët? Si do të paguajnë për të arsimuar? Për çfarë krenoheni ju, zoti Rama, për 300.000 vendet e punës? Ku janë? Ku janë? Për çfarë krenoheni për 73.000 familje që ju është hequr ndihma ekonomike? Për mbi 100.000 shqiptarë që duan të enden rrugët botës e nuk asnjë shpresë? Antarët e Partisë Demokratike dhe kreu i saj Lulzim Basha specifikuan se janari do të përbëj fillimin e barikadës së opozitës ndaj mazhorancës që sipas tyre po i varfron çdo ditë shqiptarët. Përpiqen që të shtypin njerëzit. Përpiqen që të friksojnë njerëzit. Por ajo që nuk mund shtypin asnjëherë është forca e të rinjve shqiptar. Është forca e rinisë shqiptare. Rama ik. Ik sepse po i detyron shqiptarët të jenë familjet e tyre. Ik sepse po i detyron të rinë shqiptar të lehen të ardhmen e tyre. Sot rinia ndodhet në gjendjen e saj më të vështirë. Papunësia ndër të rinj është rritur. 35% e të rinjve sot janë pa punë. Sot më pak të rinj shkojnë universitete. Sot më pak të rinj arsimohen. Sot të rinjt taksohen më shumë, sepse qoftë qeveri ka rritur taksat pikërisht për ato që janë të arsimuar, për ato që janë shkolluar. Sot të rinjt kanë më pak të drejta, janë më pak të përfaqësuar. Sot të rinjt nuk janë qeverisje, sepse sot qeverisin kriminalët. Por kjo nuk është ajo që ne duam. Kjo nuk është ajo që shqiptarët duan. Sot të rinjt duhet vendosin. Dhe për këtë arsye Partia Demokratike është një alternativë e qartë, është një alternativë për të rinj. Sot krimi i vetëm ka ndryshuar ngjyrë. Nuk është më i kuq, por është më vi. Ju sot keni vendosur të thoni jo. Kjo është një përpjekje e parë. Po është përpjekja më shpresëdhënëse për këtë vend, sepse keni vendosur që të ardhmen tuaj ta krijoni këtu duke i dhënë shpresë në ditën më të pashpresë të këtij vendi. Parat me të cilat duhet ndërtoheshin rrugët, spitalet, shkollat, çerdhet, janë aty në kontot bankare brenda dhe jashtë Shqipërisë, të zhdukura, të vjedhura, të rrëmbyera nga çepet e të pamundurve, nga Edi Rama me 40 hajdut. Partia Demokratike ka qenë dhe është kundër ligjit korruptiv, ligjit që mohon të drejtë arsimit për më të pamundurit, dhe sot dua që para të rinjve demokratë t'i jap fjalën të gjithë të rinjve të Shqipërisë, se ligji për arsimin e lartë do të shfuqizohet javën e parë të arrijës tonë në pushtet.
Durrës dhe Ilir Metës për hapja një kapitulli të ri, të ri si vet rinia demokrate, të qiltër si vet rinia shqiptare. Pastrimi politikës nga të inkriminuarit ka nisur, këtë betejë e fituam. Korrupsioni nuk duhet vetëm të ndashkohet nga ligji. Prej 1 janarit, qytetarët shqiptar do të arrestojnë korrupsionin në rrugë, në sheshe e kudo. Protestat e opozitës që pritën të jenë më të shumta në vitin 2016, duket se janë një përpjekje për të përgatitur për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, sesa një luftë për të mbrojtur interesat e shtresave të prekur nga papunësia dhe varfëria. Kjo shfaqet nga sjelljet kontradiktore të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku nga njëra anë deklaron për mosbindje civile dhe në anën tjetër merr pjesë në kuvend, duke votuar ligjet së bashku me majorancën.